Nga vëllimi poetik, jeta është jotja, kemi shkëputur poezin që titullohet Respekto veten, të shkruajtur nga e mrekullueshmja jon, poetja Ela Zdrava. Askujt mos ja lejo të ta qjerë zërin në fytyrë. Respektin për veten mbaje si xhevahir në qafë. Nëse ja lejon, qofte edhe një herë, kushdo qoftë ai, dinjiteti do të haratiset. Vete zgjodhe atë batak. Edhe nëse ignoranca i buçet në histeri, në lumë e balt, gjithë fjalori i zhytet. Fjalët zgjidhi, mos i lërë të zgjidhin ty, ose me heshtje bërtit, me hijen e ti të zihet. Nëse rrethanat të bëhen pranga, mos u burgos kur në atë pislik. Sillu si kur je, sa ti pështyroset vetja, nga vlerat e tua kur mos ik.